Thuhet se hakmarrja është një pjatë që shërbehet e ftohtë dhe në Shqipëri mund të shërbehet vërtet ftohtë. Nis kështu shkrimi i rrjetit britanik BBC kushtuar fenomenit të gjakmarrjes në Shqipëri, mosmarrveshje që zgjasin me breza të tërë e që i marrin jetën pasardhësve që nuk kanë patur as pak të bëjnë me vrasjen origjinale. BBC viziton Shkodrën, aty ku 68 familje nuk mund të largohen nga shtëpitë e tyre, pikërisht për shkak të gjakmarrjes, fenomen që mbetet ende sot i fuqishëm pavarësisht historisë së gjatë. BBC vizitoi 13 vjeçari Niko, i cili ka qenë në gjak që para se të linte. Djali jeton me gjyshrit e tij dhe është në rrezik për jetën sa herë që ai largohet nga shtëpia. Vjetra familje të tjera në rajonin verior të Shkodrës gjithashtu jetojnë në ngujim apo arrest shtëpiak të vetëm punuar, siç shkruan BBC, në frikë për jetët e tyre. Historia e marrjes së gjakut në familjen e Nikos fillon pak pas krizës së thellë ekonomike të shkaktuar nga rënja e firmave piramidale. Në kushtet kur asnjë nga prindrit e tij nuk jeton në shtëpinë e familjes, Niko rritet nga gjyshrit e tij dhe nuk di historinë e plot pse ai është në gjak. Rregullat që qeverisin gjakmarrjen janë kodifikuar prej kohësh në ligjin e njohur si kanuni, që daton në shekullin e 15, vjen më tej BBC, por ky ligj shpesh abuzohet nga personat e përfshirë në gjakmarrje, të cilët nuk kanë të drejtë të vrasin fëmijët dhe gratë. Në një kohë kur duket se kanuni nuk respektohet plotësisht, as ligjet e shtetit nuk janë më të privilegjuara. Dhe sipas mësuesës së 13 vjeçarit Niko, Liliana Luani, autoritetet e zbatimit të ligjit duhet të bëjnë më shumë dhe të funksionojnë siç duhet. BBC konkludon se gjakmarrja duhet të çrrënjoset një herë përgjithnjë nga jeta shqiptare, e për këtë ekziston konsensusi se reforma e vazhdueshme e institucioneve shtetërore dhe gjyqësore duhet të ketë sukses.